Deputeti Kosovës pi 10 kafe njëkohësisht. Bek Berisha ka nisur ditën e sotme me 10 espresso. Deputeti i AAK-s, që habit të gjithë me konsumimin e madh të kafes, është incizuar derisa pinte kafet si të ishte i sfiduar. Deputeti i AAK-s, Bek Berisha ka befasuar me deklaratën e tij, ku tha se pi 50 kafe në ditë. Disa u çuditën e disa të tjerë filluan të bëjnë llogaritjet sa paguan deputeti i Kuvendit të Kosovës nëse pi ai shumë kafe. Me që u bë hit në rrjetet sociale, Berisha vazhdoi të marrë vëmendje me çështjen e kafes. Mëngjesin e sotëm ai publikoi fotografi ku shihej me 10 filxhan të kafeve. Tha se ka marrë donacion nga zëvendës ministrja e zhvillimit rajonal Makbule Shkodra, ndërsa në Facebook është shpërndar dhe një video ku deputeti shihet teksa ekzekuton espresot e tij.